Shikues të nderuar, përshëndetje, mirë se erdhët në Klik, emisionin debatues në Radio Televizionin 21. Sonte do të flasim për atë që kanë qenë ngjarje e ditës në Kosovë, në fakt një seancë e Kuvendit të Kosovës arriti të bëhet ngjarje e ditës jo vetëm në Kosovë, por edhe në rajon, madje e cituar edhe nga shumë media ndërkombëtare për shkak se mënyra se si zgjodhi opozita të protestojnë në kuvendin e Kosovës ishte definitivisht unike, sulmuan me vezë kryeministrin e Kosovës, Isa Mustafa, derisa ai po raportonte për marrëveshjet e arritura me Serbinë, rreth asaj që ndodhi në kuvend dhe rreth efekteve eventuale që do t'i ketë ajo që ndodhi në seancën e sotme, seancë që në fakt u ndërprej, nëse shikohet kronologjikisht, do të flasim në studio. Fillimisht do të prezantoj mysafirët, Besa Gaxheri nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit, Kris. Me mua në të majtën time është edhe deputeti i vetëvendosjes Sali Saliu. Përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit, Mr. Gjen. Në të djathtën time janë treshja e të përhershmeve në Klik për herë të parë sonte në këtë formacion në këtë sezon. Halil Matoshi, Dugi Gorani, Driton Silvana, mirë se erdhët. Përshëndetje. Përshëndetje. Thash, kronologikisht nëse shikohet seanca ka qenë ndërprerë, por kanë qenë ngjarjet para ndërprerjes që këtë seance kanë bërë lajm në Kosovë, në rajon, për të mos thënë edhe në Evropë, edhe pse pamjet u pan në të gjitha agjencitë kryesore ndërkombëtare të lajmeve. Do të shohim pikrisht pamjet dhe një pasqyrë kronologjike të asaj që ndodhi në ndërtesën e kuvendit për t'ju kthyer më pas bisedës në studio. Pakon e marveshjeve të Bruxellit filloj së raportuar e kryeministri Isa Mustafa, por kam jaftuar ta përmend se këto marveshje janë në pajtim me kushtetutën e Kosovës për t'ju ndërprer fjala nga opozita. Kjo pako është në pajtim me kushtetutën e Republikës Kosovës dhe ligjet e vendit, me rezolutën e kuvendit Republikës Kosovës për dialogun në Bruxellë, numër 04-001, të datës 10 mars 2011, ju kisha lutë në dëgjoni edhe pastaj. E para që hodhi vej në drejtim të kryeministit që deputetja Albulena Haxhiu, për të pasuar nga deputetet e tjerë opozitar, nga vetë nuk shpëtoj as ministri jashtëm Thaçi. Reagoj sigurimi kryeministrit për t'i ofruar ndim madje me ombrella, kjo si pëlqeu as pa kryetarit të kuvendit Kadri Veseli. Pas kësaj u kërkua pauzë 10 minutëshe për si që tha krye parlamentari Veseli turpin që u bë. Dëgjo, nëser, u lutëm, Ismet, Raif, lutëm largo për atje, lutëm. E kësha lutë pa usë 10 minuta, deputet, ju lutëm pa usë 10 minuta. 10 minuta pa usë. Nuk ka nevoj të dramatizojmë gjendje, lutëm jemi para publikut. Tensionet s'kishin të ndalur ndër deputet, vegjuajtjes së veve u pa edhe një gotë e thyer, për të cilën vetëvendosje tha se e hodhën partitë në pushtet. Pas një pauze më shumë se 2 orëshe e diskutimi në zyret të kryetarit të kuvendit Veseli, deputetët u kthyen sërish në sallë. Por me të vazhduar seancën, kryetarit të kuvendit Veseli ju la në gjysmë fjala nga opozita, e cila sërish bllokoi vazhdimin e seancës. Realisht, edhe pse ju pishini si edhe kolegët e opozitës. I vetmi deputeti opozitës, i cili nuk ju bashkua ngritjes në këmbë, ishte deputeti Ilir Deta. Por epilogu i njëjtë vazhdoi edhe pas pauzës 5 minutëshe, u kërkua sërish ndërprerje seancës për 30 minuta, pasi që opozita vazhdoi veprimet bllokuese. Edhe pas pauzës së tretë bllokimi, këtë herë ky veprim i opozitës u përcoll me të qeshura dhe duar trokitje. Thank you.
Kryetari i kuvendit Veseli ndërpreu seancën. Është hera e tretë si bajnë pauza për të vazhduar raportin e kryeministit të Republikës Kosovës për marrëveshjet e arritura në Bruxelles. One edhe njerë kisha kërku nga kolegët e opozitës që pse ka mundësi të gjemë një rrëzilë në mënyrën që t'i hapet debati. Pas seancës reaguan shefat e grupeve parlamentare të partive në koalicion PDK e LDK e quajtën pa koment atë që bëri opozita. E pengoj raportimin dhe kjo për ne është pa koment dhe ne i kemi ikë ma të keqes sepse jemi kundër përdorimit të mjetëve jo demokratike në institucionet tonë. Në njërë rëndë kërkuat raportim javën e kaluar me ngonë dhe sot të duhet se s'ka s'par të raportohet, kjo flet vetë, kryeministri ishte i gatshëm, je pa disa ere provum, u munduam, dhe zotnit e opozitës me sjellje të dyre nëse dëshirojnë ekcese, dëshirojnë dhunë, ato nuk në takojnë ne, nuk i takojnë në institucioni më të lartë ligjvend se qërtë kuvendi. Opozita ndërkohë tha se mbrojti identitetin e kuvendit nga mashtrimet e kryeministrit. Jo, ai doli të fliste, po thoshte që Zajednica e forcon Republikën, që shteti Kosovës tashmë Zajednica është më i fortë, që është në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Këto janë mashtrime të patolerueshme dhe kuvendi i Kosovës nuk është vend i gënjeshtrave. Kështu që ne e mbrojtëm identitetin e kuvendit duke ndërprerë këto fjalë kryeministrit. Kjo është e dyta herë që opozita bllokon seancën e kuvendit, të parën herë për mungesë të kryeministrit. Jemi kthyer në studio, në fakt tema e misionit ishte ndërprerje për shkak të sulmit, është term që shumë përdoret në ndeshje sportive. Edhe term që nuk e zgjodha rastësisht, sepse shpesh ndodh fatkeqësisht, shpesh ndodh se sulmohet referi ose ndonjë prej lojtarëve në këto ndeshje tona të AK Celit Sport. Që tentojmë ta zhvillojmë në Kosovë, por sot pati tentim sulmin ndaj kryeministrit, edhe nuk pati omlet në bifet kuvendit. Këto dy gjëra dihen. Tjera do tentojmë t'i marrim vesh. Çka në fakt ndodhi, zënia Gaxheri, si ju duk krejt ajo ngjarje? Pa, shikoni, sot gjitha mediat normal që kanë përcjellë këtë ngjarje, edhe gati sa është bua bajat, me gjitha te duhet një kronologji. Pas kërkesës opozitës, po edhe gatishmërisë kryeministit për të raportuar në kuvend për të gjitha marrëveshjet që janë bërë në Bruxelles me Serbinë. Sot ka qenë e caktuar nga kryesia e kuvendit që të raportohet dhe sot ka qenë një mundësi që vërtet e tërë dita tjetë e jona, sidomos e opozitës me të gjitha paqartësitë të shtroj aty, të artikuloj. Dhe kemi pas kohë që të ofrojmë edhe ndonjë alternativë, eventualisht dikush vërtet paska më të mirë. Por sot ndodhi që kjo e drejtë qytetarëve ju ndalu, në mënyrë të paligjshme, dhe natyrisht që duhet ta di opozita se nuk mundet me përqindjen çfarë ka dhe me vetë fjalën opozitë, t'ia mohoj në radhë parë qytetarëve të këtij vendi, që tjetë informum për qëfar përndodhë me shtetin e tyre, dhe në radhë dytë opozita duhet të di që nuk mundet me caktu agendën e shtetit, dhe nuk mundet me amohu 80 apo 90 deputet tjerë cilë të ishin të gatshëm me diskutu sot për këtë pikë të rani ditës, me ndojë shumë të rëndësishme. Por, kjo nuk u bo krejtë rasisht, opozita përveç lojrave të ndryshme, tulta dhe të damshme, e kemi ditë që të gjithë që ka në skenar me ardhejt e kë pushteti, por ditë vetë fundit ka fillu me bo edhe një farë peticioni, cilin sot nuk dashti mi leju shtetartë me një të realitetin, me një të vërtetin, tek fundit, qëfar dhe qofta jo? Cila dhe qofta jo? Njëri ju me kompetencë është dashtë sot drejt për drejt komunikon me shtetartë e venit dhe ata ta dinë se qka për në nëshkrujnë. Edhe mos i mashtroj asë opozita asë një. Por një gjatë të tilë, pasi që vërtet opozitës po i mungojnë argumentet, po i mungojnë kultura e sieljes institucionale, edhe është fatikesh të fundit unë s'po du me thonë që është e pa drejt ose është
mënyra e hudhjes veve është e ndaluar dhe ligjërisht, por ajo ka qenë më e rëndë pengesa që mos ta dim të gjithë se çfarë po ndodh. Dhe tjetra të luhet me këtë kartë e të fshefen pas këtyre gjërave, edhe të mashtrojnë qytetarët se është kjo, nuk është ajo, sot me të vërtet ta kanë të regu definitivisht se çka është kërkesa tyre. Është marrja e pushtetit pa zgjedhur mjet, cilën gjo nuk mundën me bo dhe nuk duhet me bo. Dhe sot edhe njëherë opozita të regoj se vërtet Kosova i ka 1000 probleme. Kosova ka shumë probleme, për Kosovën ka nevoj mu angazhu që të gjithë edhe në formën e vetë edhe opozita, sepse është pjesë institucionet dhe ka rol të madhë në sistem demokratik, por opozita ka harru krejtësisht problemet e Kosovës, ndoshta edhe pa punën e qiksoj qeverie, por është kërkput e interesuar më anë pushtet edhe nuk i intereson qëfar rrugë edhe qëfar forme, dhe a duhet mu djegë shteti për më ardhë, edhe pse s'jo munën pushtet, letë djegë shteti, këta nuk e kanë muat problem, kjo është e pa tolerushme. Ta duhet me dit opozita dhe duhet me dit normal, çdo njeri për i neshe, çdo qytetar që kjo është e pa pranushme, pa tolerushme. Në po ju, a jeni përgatit gjitha partit opozitare për këtë që ndodhë njësët? Bas pari, pyte që e bënë po jo është shumë shkort, sepse duhet... Për shkak se, po më interesën që më vonë të asgjëra i pytjen, vesh po më interesën a ka pos dhe akordin para prak? Nuk e dit, ashtë sigurisht që ndoshta mund këtë pos dhe akordin para prak? Sigurisht që keni pos dhe akordin më dhe asnire si asgjëllu të kryeministrit. A, për kryeministit... Kret ju të gjujtet me ve, e sulmut njerën dhe si asgjëllu të, është doshur të ushtroni pa, në base. Mire ke, por... Fillimisht, deshta mu lidh pak me fjallin e kolegës nga LDK-ja, e cila thot kryeministi sot ka ardhë të i tregoj qytetarëve se qka kanë nënshkruar. Mendoj se një kryeministi përgjeshëm do të para prakisht të informoj qytetarëve se qka do të shkoj të nënshkruaj në Bruxelles dhe të marë mendime qytetarëve të vetë, dhe jo pasi të kryet një pun ka që vështirë një asocian i cili ne e shojmë si rrezik për Republikën tonë, ta informoj qytetarëve se qka pëndohë. Isa Mustafa dhe LDK-ja, por edhe PDK-ja, ka nërën pushtet duke premtuar 300.000 vendet punës, nuk ka nërën pushtet duke thënë se dhe bëjmë zëjetnicën. Në qofë se dojnë zëjetë treja dhe të dalin me motën se ne bëjmë zëjetnicë dhe këtë të tjeret nuk bëjmë zëjetnicë, dhe nëse qytetarët vërtet vendosin për ta, ne do t'ju bashkan gjithëm ty në. Por këta përthoj se ne kemi shumicën dhe këta të gjithë një ponisën nga logika e shumicë, që lutëm shumica nuk të regën gjithë herë cilësi, pra ndaj shpesh mund t'je në shumicë, por mund morim edhime shumë tona për vendin. Dhe si qdo qytetarë, bilin ndoshta edhe tre vetë jenë që ose janë kunder, du t'a shprej mendimin dhe atë, du thëtë, reagimin e vetë. Për mendimin tim, një njeri cili kam kalu 16 vite jashtë vendit, në për gjitha forum në ndërkomtarit, për gjitha parlamentet evropiane, reagohet në mënyrat më ndryshme. Nuk është një të nëtë pse mërej me një qështje e gjujtëmeve, ka qenë një simbolik që shprejme revoltin dhe një kryeministi i cili është i papërgjeqëm. Dhe asë gjë nuk e në thënë ma tepër se fjallit që i ka thënë kryeministi para se mi një koalicion me PDK-n. Kur gjithë shka zi ka folë për këtë qeveri dhe tash këtë jetë bashkë qeverisë me këtë qeveri. Dhe hajtë ka përgjësit dhe qëtarët pra të fjallë që i ka thonë. Dhe jo në përgjësit pëse reagoj me një mënyrë, me vezë ose pa vezë. I lutëm, kjo është një formë e shpejës pak nërsisë. Ka dhe mënyra tjera, delë në rrugë protestonë, thutë nuk duhet të protestohet me gurë. Në parlamentët nuk i ke numrat. Ju lutëm si ta shprejmi në përkënësin tonë. Por, unë me ndoj që qytetarët me peticionit dhe ta japi fjallin e vetë, është intereson se ligjit e Kosovës normalisht nuk ka ligjë me sardinë mbi referendumin se ishda është pytën qytetarët a me bënë këtë zënica jo. Dhe se sa është të dëshme zëjtnica, unë nuk po du të është me hynë detalit, sepse është diskutu, dëmën, me emisionet të tëra, nga shumë shëqëri civile, nga shumë analist politik, nga shumë politikan, është qartë, këtë e kanë vërtetu, po shqivet që është shumë e dëmshme për Kosovën dhe nuk du të liju të kaloj. E sot, kryeministi kështu shumë në relaks me artë raportoj se qka ka ndohë. Unë me ndoj se është pa përgjësi e kësaj klasi politike për këtë që jenë të jasjedhë Kosovës dhe Shqiptare. Dhe, po du t'i këthejmë gjendjes, për këtë që sërbët nuk ndijen në Kosovë të lirë, janë përgjes pikrisht këto dy klasa politike, do më thënë për dëkër e dëkër, këta kanë bashkëqeverisë, dhe njerëzit, politika e ka për obligim të krejë mirëqenjë për gjithë qytetarët e Kosovës. Do të arrisë ekonominë, dhe me ekonomi mund të integrojnë edhe sërbët e shqiptarët. Nëse kemë të integrojnë shqiptarët,
Shqiptarët 200 vjet nga kanë ikë për shkak kushteve ekonomike të vendit dhe këta me koncesione politike po bëjnë përpjekje me integrusën e Kosovës. Dhe këto mendoj se ne nuk duhet lejuar si opozitë dhe gjithë populli mendoj që duhet të angazhohet dhe ndal këtë keqje që vendos Kosovës. Mirë, kur po thoni nuk ka lën, kjo po tingëllon se keni kjo po tingëllon se sot është votu ose keni pasur gjasa ta ndaloni. Për këto duhet një dekret qeveritar edhe marveshe vërse është në nënshkruar, realisht nuk është që keni pas në i gjasë reale që ta ndaloni ose që guvend të edhe në votim ose diçka e tilë të bërë. Ne dërta kundërshtojmë me gjitha format e moshme. Ne konsiderim si jo kjo është kulmi i së keqe shkemi do të Kosovës, okay. Lakoria ka shku në pikën maksimale dhe tani më nuk ka ku shkuar ma keqë. Besoni që gjithë një ma keqë këmë bo. Sepse është me interes, ndëgjoni, njerëzit kanë luftu për liri. Liria manifestohet në brenda një territori të caktuar dhe ai territori i caktuar ka resurse. Ato resurse garantojnë mirëqenje qytetarëve. Mirëqenja qytetarëve është te uji termal i Llokotit, është Kishnica, është Brezovica, është Ujmani, është Trepça. Krejt këto do të menaxhohen nga komuna serbe. Ju lutem me shka do të jetoj Kosova. Është e vërtetë. Po. E pashë reagove i parë në kuptimin e papërgjithshmërisë. Se kryeministrit në kuptimin që ka shku të raportoj edhe nuk është konsultu me qytetarët para se të nënshkruj. Vërtet më ndonë që kjo është dyra, dur, se si duhet veprohet në bisedime në Bruxelles? Qyre nuk është kryeministri Mustafa i pari i cili nuk e shet udhës me komuniku me popull. Që është vërteta, unë e së mbajnë mend asni politikan në histori të këti vendi, që ndë njëherë ka komuniku me popull, e sidomos në historinë e re, komunikimi me popull për kulturën tonë politike është ofendim. Logari dhënja, mi e abdiku logari nëse jenë hyqëmet, është dopsi. Qfar pushteti jeti nëse du është mi e abdiku logari dikuj? Qfar hyqëmeti jeti nëse du na unë mi a shpjegu dikuj veprimet e mija? Se kjo nuk është atëhere, ti nuk jetë ju manifestu pushtet, ti jetë ju manifestu dëpsi, ti mo nuk je shef, ti tash je shërptor. Pra, ideja që politikani ose kryeministri është shërptor i shoqënis, ajo kurs është kuptu në kulturën tonë. Kulturën tonë pushteti meret, ashtu që i mo kërkuj kur më smjep logari. Për qa po flasim na, është grumbullim i shumë pe shumë pezmatimeve gjatë shumë viteve. Natyrisht i këto kanë shpërthy këto ditë, me qenë se panik putet aty ku e maj holi, edhe mas holi ka qenë mu kapë, mu përlapër qështje të që pithojnë vetëvendosja zajednicës. Mirë për shkacet e vërteta të një armicimit këtil, na i dim, ato shkacet jenë që nasi shëqni jemi jashtëzakonisht pa knaqën me mënyrën qysh e qeverisim vetën, me mënyrën qyshe jemi ka e kuptojmë pushtetin edhe gjdo garniture re që po vjene pushtetit, gjithmon po e bënd njëtin gabim e ajo po e këshyrë shëqnin që ku një grumbull të fmive cilve kur zdush mje ap logari për kur gjo. E laj gabim për fat keqo ka përsëritet edhe me këtë garnitur të pushtetit që nuk është në një befasi e madhe. Ndështa si shdesh me humbë na kohë ty bisedu për qka ka ndodhë. Ajo që ka ndodhë e kemi pa sët një 50 herë e kemi pa krejt, që shë kanë gjytë me vo, zotin Mustafa, edhe kush krejt që ka thonë. Edhe nëse flasim për ato që ka ndodhë, kur gjo të re nuk thojmë për ato të i folë që ta shgati qdo kanal televiziv. Unë mendoj që ditët e ardhshme na mundemi me orë në situatë, që shtu për hajgare, ty keshë, na mundë me orë situatë me hi në konflikt thellë me zveti, nasi shëqni. Edhe unë e tashë sa ditë, jom të ju mundu me theksu qëtë rezikë, që na mundëmi me mëri të një pikë, cilës i thënë pika prej cilës nuk ka këthim. Point of no return. Mundësh me mëri, përmes armitsis, përmes fjalëve të ronda, përmes ofendimeve, e mërinë pikën prej të cilës mos mundësh asë mu pajtu. Edhe tashë frika cilë unë e komë, është që krejt që kjo o ka e prodhën i klim të madhe në shëqni. Nësa ajo klim fillon me funksionu nëmbi dy tabore të armit sume, krejt që anë duhet neve është me po pak gjak në trotuar. Se që ajo mandej e kryon pikën e mos këthimit. Edhe ajo që mbram ka ndodhë para dyrëve të
se lisë vetëvendosjes është një ndër rastet që mundet me e kriju kufinin prej cilit mos mundesh mu këthy. Grindjet, therjet, aty këtu nesën pas nesën ndo një konflikt pak ma i malë, ajo e mobilizën natë mas popullin, sa që nëse nuk ka ndo një arbitraj racional, aj popull niset një rrugë pa këthim. Si duket kësaj radhe, bashkur kuj s'o ka interesën, a doj me hynë në konflikt me zveti, a jo. Ata që presin arbitrajnë ndërkombëtar, jon ka presin këtë, se me di që na shoj në rrugëve, ka vrahem ndër me veti, mo kur kuj s'ka me interesu, me intervenu. Se unë e pisho ka një herë bindjen, që dikush prej lojtarëve politik, o ka pret që ndoshta bashkësia ndërkombëtare do t'i mledhë liderët politik dhe do t'i këthen ka arsyja. E vërteta është që na që tash jemi të lonun në vendime tona derin fund. Për së cilin sen që ja bojmë një tjetrit, vetë kemi me psu. Edhe pikrisht që kjo, mu më frikësën që kjo armitësim nëse shkon pa undalë, na kemi mëri nesër në një situatë, një konflikti serios me zveti. Deri sa të kemi ndonjë le themi bazë pak ma reale, pak ma të fuqishme për këtë që Dugi tha, po du të ma ngushtosh diskutimin në këtë aspektin teknik. I kemi disa vite, që ka me thonë, prej filimit të dialogut, që kërkohet raportim edhe transparencë ma e madhe. Edhe kemi një kryeministër i cili për të mire, për të keq, me disa vëneza e shtyrje doli edhe ishte i gatshëm të raportoj. Edhe u sulmu. Cili është efekti si masteja dhe ku shkohet këtu e tutje? Në fakt këtu ka disa mos kuptimësi. Për shemëll, kur në nënshkru marrëveshje, kishte zëra gatit për ditëshëm duke kërku që kryeministri duhet vi me raportu. Disa arsyetoheshin që është çështi pushimi, ta presim sesionin vjeshtor dhe më pas kryeministri është i gatshëm që të vijë aty. Dhe në seancën e kaluar, kur kryeministri kërkoi me shny, partitë politike opozitare e bllokuan vazhdimin e seancës pse kryeministri s'po vjen me raportu. Dhe u bllokua seanca, u dash më ndërprej. Dhe tash kur dje mbledhet kryesisë, opozita kërkoi që të jetë e vetmja pikë rani ditës raportimi kryeministrit. Dhe sot, kur dje kryeministri, ta thonjë s'ka me raportu këto. Do me thonë, apo përdorët çështja e raportimit vetëm si instrument i realizimit qëllimeve tjera politike? A e kanë për një me e këta me ndëgju kryeministri se qa po thotë? Apo e kanë dërmend me e tensionu sa ma shumë ose me elektrizu masën që nesër mund me ardhë një situatë qoftë zgjedhjet, qofte një situatë tjetër e pa këndshme që mund me në qunë është edhe në orëzimin e qeverisë o nëjë krizë tjetër politike cilë mund tjetër dhe më e dhimshme se që përdo Dugi, këta nuk i di. Po ato që ka unë sot e pash opozita nuk është interesune me ndëgju kryeministrin se qka është bëa atje. Unë pajtohem me përfaqësuesin e vetëvendosjes që thotë që mirë është që të bisedohet ose të njoftohet populli dhe deputetët paraprakisht. Ne që nga viti 2012 kemi pas praktika shumë të këshia në kuvendit Kosovës, ku madje as pas në nënshkrimit marrëveshjeve, për kundër që me rezolutë kuvendit kanë pas obligim se cili kryeministër me ardhë me raportu s'pa ku shka ka negociu atje dhe shka po nënshkun. Deri në arritën një marrëveshje, që ka qenë marrëveshja e prillit, më nga jo marrëveshje, as një herë kryeministri tha që s'ka ardhë me raportu që apo ndodhë më. Praktike keqe, definitivisht, praktike keqe sepse nuk i kanë involvu edhe grupe tjera qoftë komisionet parlamentare, sepse me rezolutës para pa atëherë që komisionet parlamentare në kuadrët kompetenca veta të kyqen, nuk e në kyq, kjo është çështje që nështë të duhet debatuat pak më tej, pse nuk ka një gjithë përfshiri, pse nuk ka një konsultim atëgjer, a është mirë, a së është mirë, dhe në besoj që do të ishte mirë. Jemi ku jemi në situatë ku këj kryeministër gati kanë nënshkru marrëveshje të cilat ju kanë ofru në tavolin cilat e negociu për 2-3 vjetë, dhe kam përshtypjen se kur sot vlen aja fjala e urtë popullore që thotë nervozohu kalit e mshoj samarit. Dhe sot po e gjojnë aty ku unë mendoj që normalisht kjo është kryeministër dhe sot i ka vendosë në nënshkrimet, po kjo çështje gati që e ka gjithë para aktit krynë,
këtë person dhe menoj këtë strukturë. Nështë ajo këtë strukturë, sepse më rana janë njerës të cilët do duaj edhe t'japnin edhe shumë sharime. Po me gjithat më menoj që këj popull meriton sharim pak ma të detajshmë nga klasa politike. Dhe më pas ta vlerësojmë edhe ne. Ne kemi diskutu dhe kemi shprej skepticizmin tonë bi përmbajtjen e kësaj marrëveshje të parimeve për asociacionet. Po në menoj që akoma ka kohë që të ketë një gjithë përfshirje. Ne akoma se kemi draftu statutin, që është dokumenti më bazik dhe më kryesori në funksionalitetin e ati asociacionit. Ne akoma se kemi marrë mendimin e gjykatës kushtetuese për dekretin eventual qeveris për themelimin e këti asociacionit. Do shtë gjykata kushtetuese do të përmirësoj në ato elemente ku ne kemi kontestu. Them si OJC, si shoqëni civile, e tërë, si politika, si parti politike, nështë ta mund të korrigjohet. Po të provohet që në këtë fazë të paralizohet funksionaliteti i kuvendit, sepse sot ideja ishte që kuvendit zguzon me vazhdu. Dhe cilë është ideja? Zguzon me vazhdu, çka mos me vazhdu? Deri sa ta ai ky në nënshkrimin, po nuk është çështje më let praptohet kuvendit se këtu nënshkrimi nuk kanë me u hek. Së nënshkrimi që janë vendos, nuk kanë me u hek. Edhe kuvendi, veç edhe këtë çarsoma, kuvendi është opcional, mund edhe mos i raportoj, nuk është që kuvendi ka nevojë. Kush të mos raportoj kryeministrin në kuvend, nuk do të ishte mirë. Por ndryshe mund të apizë zyrës kryeministit siç e ka bërë Hashim Thaçi më herët. Mund të shkojë zyrës kryeministit dhe i lexon kritikën që ka pas me afon tyne. Po nuk është në rregull ajo. U mënoj që do duhet që në kuvend të raportohej në detaje çka ka ndodhur. Është mirë të presim edhe dekretin që po shkon në gjykatën kushtetuese. Është mirë që të kemi një përfshirje edhe të opozitës në draftimin e statutit të asociacionit dhe më pas mund vim situata apo e rrëzojmë qeverinë apo shkojmë zgjedhje. Por thuhet se që këtu zguxon me vazhdu këta në sistemet demokratike kjo skuptohet ndryshe pas një tendencë për një puç. Ose për dëshmu një forcë pak në aspektin fizik, sepse me numër nuk e kanë, pa aspektin fizik. Ose për ta provoku pushtetin, që me thonë, këta e në ta që po shkaktojnë dhunë, ma dimatik shifë edhe neve, për në ngacmojnë. Edhe, unë, kështë e thirë, e sot më lidhë një para kuvendit, sepse pushtetin për dërme nga përdojnë me dhunë, dërme përdojnë një farfor me aparatin e forcës. Nuk jemi në situatë të tilë, besëmni, nuk në duhet këtë tensionim, nuk në duhet këto pamje, ka njerë, ndoshta tragiko-komike për fatin e keq. Çka këtu e tutje, nëse kuvendi nuk është vendi prej ku kryeministri i adresohet deputetve edhe kombit, a e keni mendu si koalicion, si mund të vazhdohet kjo punë dhe apo atë elementet puçit brenda asaj që ndodhi? Unë e thash edhe para folës të mi, e thanë shumë mirë, gjithë shka është mas maskës të opozitës sot është dalë, është zbarë. Dhe me thonë, këta dojnë me gjdo kusht me mri pushtetin, pa ju interesu rruga apo mjeti. Edhe nuk mund, nuk guxojmë asë me harru se na që këj mire i keqë, këj shtetë, për mundohem e ndërtu një grim shtetë demokratik, edhe na nuk kem qare pa i respektu qëto regula që të lati kemi. Kështu që unë nuk pajtona për shalë me kolegu në temë që tha, është dashtë para se me shku në dialog me arme zotrine se i ki përcjell procedurat, në vitin 2012, ata kolegë të opozitë se kanë votu ligjin, e kanë aprovu atje... Jo tjetër që kjo. Jo, që kjo. Dhe mësë më ndërhyu, që kjo ka qenë. Edhe sot, kryeministri ka gatishmërinë, sepse unë pajtona me Dugin që është vërtet që ka mangësinë qeveritë tona, por kjo qeveri dhe për herë të parë do këja që pëllë heqë, dhe kjo kryeministër është mundu me thy këtë mënyrë qeverisjes, me njoftu opinionin, me qenë para deputetve, por këti kryeministri nuk ka dhonë asë një ditë e vetme. Mundësi me qeveris, mu përgadit, me dalë asë një ditë. Kjo do me thonë gjithë e me dëshmitarë. Të që edhe në qofë së është maj keqë i kryeministër, ne nuk përna jepë kërkush mundësi me ditë, a është maj keqë, është maj miri. Kjo nuk ka ndodhë në Kosovë, asë në kohën e unë mikut, asë në mos flasim për dy qeveri që i ka udhëheqë PDK-ja, por ne të gjithë e dim se vërtet të që të gjithë i pengon dhe i mundon kur udhëheqë LDK-ja dhe ta dini që LDK-ja ka këtë gjuhë, e ka gjuhën e demokracisë, ka durimin mi u dhonë mundësi si sot me boju qefë, por jo mi ulshu. Jo mu të rjekë për institucionit, sepse kuvendi është institucioni i vetëm,
para cilit është i obligume qeveria me orë me raportu, është e obligume, dhe duhet mësohën qeverit me orë me raportu, me njoftu popullin, dhe ju dhe na duhet mësohemi të kemi argumente, edhe të apysim cilin do ministr, apo cilin do kryeministr, për qeshtin cilin e nuk e kemi të qartë. Edhe t'i lejmë vetit, ose ndërhyet verbale, si ajo e sjellë sot pi rrugë, tash e fut në kuvend. Sjellën verbale e futet në kuvend. Nuk mundi më arsytu që është një loj politike, nuk lutem shumë sot që ta shumë me pas një vele me ta më shu ty në kryqë të, hajë që shdoket. Që shdoket, a është loj demokratika, që është kjo? Në shumë në regullë kjo? Jo, shumë në regullë. Kuvend ka regula, kuvend ka hapsirat mjaftushme demokratike, dhe ju e keni kërku, ju e keni kërku raportimi që sa ditë. E mira është në momente që ju kom tu dyve, vezët i kom hesh prej bëfes të listinishit. Ajo që ka, po flasim për efektin që është mbri, realisht e pyta drejtorin, po ju pyse dhe juve, nëse ka vitet tëra që kërkoni raportim prej ish kryeministrit, prej Hashim Thaçit, edhe një prej problemeve të mëdha që e keni pas, spaku nga jo që keni proklamu në opinion, ka qenë mungesa transparentës, mos paraqitjet e ti në kuvend, etjerë. Edhe arritët që kryeministrit ju raportoj, edhe jo të ju adresohet në kuvend, kjo umbri, qka do që kjo diferencë parashe në kuptimin e fjales, raportim, pse nuk e latë njerën të raportoj? Ndëgjani, ju e deni fillimisht, kur i kënja njësë bisedat me Serbin, të gjithë jeni dëshmitarë se flitej për biseda që kanë bëjnë me qështje teknike të Kosovës. Dhe të gjithë jenë mundu me jashi qëtarit, me mashtu qëtarit se në biseda teknike. Më vonë doli se në biseda politike. Më vonë thanë, jënë pak politike, jo për qështje në mëshme të Kosovës. Dhe në fund doli se për qështje në mëshme të Kosovës, bile edhe për shumë thellë për qështje në mëshme të Kosovës. Bënë në destrazimin, i lidhen komunat sërbe, tash komunat sërbe, ku jepën edhe kompetenca ekzekutive, një farë mini parlament majhë në Kosovës, dhe nuk dita a mja, nuk ka sigurisë se qka do të bëjë kjo asocian. Dhe pse një rinë kjo referaj për tarme? Se gjithë një e prit një senet me ndodhë, dhe tani vjenin të një konstatim, si zhvijen drejtoni, thotë, mo kjo nuk thejhet. Dhe jepë një poplë të e poplë, më shpesoni, më se nuk thejhet mo. O shumirë që është poplë, po tje është për esin, nuk thejhet. Dhe poplë është ta që vendosë. Funit, poplë i vendosë për vetën. Qëpse të gjithë medjat, ja fillojnë me dalë, dhe poplë jonë i këshyjë televizionet, dhe fillojnë nga se kjo zbëhet mo, kjo zbëhet mo. Zotri, ne poplë mund të agatuem si të dëni. Por, Kosova është të humë gjithë një e më shumë, sidomos me këtë zajenis. Se qështja e poqit, dritan, nuk ka të bëjke me poqë. Me poqë e din mirë se qëfar mënyra manifestohet poqë. Ka qenë një mënyrë e reagimit, demonstrimit me vezë. Dhe ajo që ne e mafruar ofër kryekuvendarit në thakë shto. Apo largohoni, apo tha herën jetë e detyrona me morë sigurimi mjë qitë jashtë. Dhe normalisht që kjo është me një farë njërë, qëtë jashtë në është ta me dhunë. Dhe nështë të dikush të rihek jashtë me dhunë, nuk kam që a bëjnë, nuk e kam dërme, nuk bëtë faqu. Por ne e kem shprej thjeshtë reagimin tërë në këtë formë. Nuk mendojmë që duhet lijuar zednica, nuk mendojmë që duhet teshtë... Mirë, ajon vezët masa parandaluse e bashkësis komunave, cilës ju pojë referoni me emërtimin e këture fëqinve tonë verior. Kjo është ideja? Po, dhe gja, veza është vetëm një mënyrë e shprejës së pakënësis. Cilë e keni mënyrë atjera, edhe cilë e shtë efekti që e arritë të sëtë? Plot mënyrë atjera ka. Ju lutëm, e kena ta shpeticioni numër një, gjithë një e ma shumë janë rrëth 50.000 qytarë që jam kajnë nënshkruin, edhe besoni, janë të nënshkru shumë qytarë, po ajo që janë shqetsuse, paramendoj, janë qytetarë shqiptarë të partive, pushtetë, që punojnë dhe frigohen, si kur me qenë Kosërbis nuk nënshkruj se është kunde Zernicës. Unë mendoj që në këtë rast, shumë ma mirë, qeveria kishë me thonë, dini 300.000 në rrugë, dhe të shkojnë Bruxelles, me thonë, o, zotri, i kanë 300.000 në rrugë, tu të të bëjnë reset poplit tim. Dhe jo me polici, me shkelë, që do me thonë, jo, ju nuk u zonim e. Kjo është krejt gabim që ka vanë. Unë kështu me ndaj. 300.000 në rrugë është problem. Shkoj krejt, se ako ma ljubë është. Sukur po reduktohet sjell, jam e thonë që, po që shive, vetë simbolike ishte hudhja e veve. Jo, kjo po të efekt reali. Jo, veç një sekundë, sepse hudhja e veve ishte vetëm njëra nga format e reagimit. Format tjetër ishte ndalimi fizikisht i blokimi jetës institucionë, i parlamentarizmin, i jetës parlamentarën në Kosovë. Ska këtu kuvend pa neve, pa he kë personin në nënshkrimin.
Dhe kjo nuk është më ta hekëm vetë si aksion që po e quaj. Është e vërtetë që kemi pa vendet perëndimore në shtatë raste të tilla. Mund kujtohet edhe Joshka Fischer kur pat sulmu me ve, por ata nuk marrin guximin më me anal Bundestagun me vazhdu mbledhjen. Sepse hyn rrafsh tjetër më pas. Ai e shpreh pak nacin edhe me të hudhje domatësh, pa çka që unë nuk pajtohem me formatilla të reagimit, dikush quan demokratike, unë kam problem të vendosi konturat se kur është demokratike dhe çka s'është demokratike, edhe veja është demokratike apo jo, apo mënyra si pula e bën ven, po unë çka po më intereson mu, a ke të drejtë ti me bloku një shumicë parlamentare dhe funksionalitetin e institucioni më vital shtetit me kushte, me kjo më pas vendos në rrafsh tjetër. Dhe kjo mund derivoj të përgjigja ose të çojse më që thash, ndilte për te një aksioni simbolik që mund quhet diçka tjetër. Për te asaj a ke të drejtë sulmosh dikë ose të protestosh në këtë mënyrë, çka pret që të ndodh pas asaj që pas këtyre skenave? Po sipas bindjes tame ndodhin performansa tila edhe në parlamentet, vendeve, nashta që kanë një kulturë tjetër të zonë të komunikimit, ndodhin edhe në vende gjysëm despotike, ku ta djune, dhe kjo puna e vezve, unë menoj se nuk është fundi botës. Ndërsa, na nuk balavacohemi me pluma, ndërsa nuk e gjujmë njëni tjetërin me diçka ma të fuët. Po problemi onë, kjo nuk mund me ndohë në demokracit e sukseshme. Nuk mund mu bloku institucioni që është përfarsu si sovranitetit popullit. Kosova është republik parlamentare, ku vendi është institucioni kryesor që e qeverisë këtë vend. Normalisht, në shtetë e bashkume të Amerikës, kjo të zguzon me ndohë, kongresi nuk mund pëngohet. Në Bundestag, drejton nga bim e kej, ajnë kongres partisë e ti, Fischer, është sulmu jo në Bundestag. Kjo s'mund me ndohë në Bundestag, edhe pse Zoti Goroni sigurisht do më honë që nuk mund me bon paralele me Bundestag ose me parlamentin britanik, po po thëmë se, okej, mirë po... Se do ndohë Moldavit sos. Ndohë, sigurisht. Nuk mund me ndohë asë kryeministi... Si se në... Në Uzbekistan ndohë. Këto ndodhin, do me thonë, për bindjen tame, ndodhin në shtetet të cilat nuk kanë kulturë demokratike, sepse nuk dijet se kush e ka legitimitetin me qeverisë. Zoti Saliu i nga Levizjave vendosi se përmeni se tha se populli ka me vendos, a ka me qenë, do me thonë, a ka me ndodhë asociacioni komuna me shumë mitë serba, ajo populli ka vendosë me vetë faktin se ka dalë zgjedhjet lira, edhe ja ka dhonë besimin qëtyne partive politike cilat janë të përfshi edhe opozitën. Opozita është pjesë e sovranitetit popullit, ashtë sa ka fuqi dhe mbështetje politike. Dhe gabimi i qeverisë në këtë rast është se nuk ka inicu dialog serios me opozitën parlamentare në Kosovë. Jo veç kjo qeveri, asni qeveri e pas luftës në Kosovë nuk ka bon asni herë një debat me opozitën, me bashkëqeverisë. Po thonë me bashkëqeverisë, jo me hikrejnë qeveri, por me bashkëqeverisë kur është në pytje si do mos interesat që i themi vitalet të shëshnisë kosovare, interesat vitalet të kombit. Kështu që mendoj se mungesa e kësoj transparentës, për cilën foli Zoti Goroni dhe mungesa e logaridhonjës, e ka silë praktikisht një acarim situatës e cila mundet një do qast të skaloj edhe ne të bomi pishman në këtë vend që jemi gjallë. Dhe në këtë situatë, vetëm një fjali i lartë, po du me thonë se janë publiku nëse i referomi popullit, ati popullit në përgjësi jo veç trupit elektoral cili votën, është i konfuzionum, qoftë nga ona e pushtetit, që nuk po din me shi në publik marveshqet, ma dje dhe njerës të koalicionit po e kritikojnë asociacionin, po thujnë se mund prodhoj situatat të rezikshme, mund tjetë një mini shtetë, mund tjeshtë. Dhe, unë nga aspekti opozitor, Kosova sikur po dëshirojnë të konflikturohet me krejtë botën.
thu se këtë bota po u qunë kam një komplot kundër Kosovës vogël, gjë që është e pa drejt. Dhe është fundi fundit nga asociacioni opozita po kryon një pretekst, një kauz të paqen. Sepse Kosova ka shumë ma shumë probleme tjera të brashme se sa bashkësia e komunave serbe ose demarkacioni kufinit me malin e zi. Kjo në syt e krejt botës për na qetë, thu se ne jemi antiserb, po dojmë me shfaros pakicat, në një, në ndë, po hymë konflikt me gjithë fqinjet, rasti kumanove, rasti me malin e zi, knej me Serbin, dhe në tre, do më honë, ne nuk posilemi konform marveshjeve tona, qeverisë leqme, ne kemi një qeverisë leqme, ju thoni që ka doni, legalit, zhjerun me votën e lirë qytetarit, edhe pse hajde muj me thonë që po e shpenzon legitimitetin me përshkak të këtë qeverisjes, natyrisht. Legitimitetet dhe legaliteti sjone njëjtë. Absolutisht, sjone njëjtë. Legaliteti është, do më anë është i pale vedhëshëm, qeveria është legale, pra ndaj po them, edhe opozita ka përgjegjësi, ka përgjegjësi, se ka votu dikush, pra ndaj unë menoj se dalja është vetëm nëse qeveria efton pushteti, efton opozitën në të rezë politike, sepse ne jemi në krizë shumë të thellë, nga cila vetëm mendjet racionale mujnë me dalë. Por ndryshe që shka fillu, une jam i brëngosë. Nëse debati, a këtë cili qoftaj kvalitativisht, zhvendoset në rrugë prej kuvendit, po kismet. Kush fiton dhe kush hupë? Po nuk fitën dhe nuk hupë kërkur se akteret mesin të njëjtë. Mirë po ndryshon përqindja edhe natyrisht... Mirë vajo është një farë fiturë dhe humbje. Ndoshta do të ketë edhe farë viktime. E vajo të kapitalizohet nga dikush? Po është natyrisht me rëndësi është me marë vesh derin që mas opozita është në gjendje me mobilizu vendin. Apo duken serios? Paj, për shambull, Zoti Saliu e përmendi popullin. Që këj popull e ka votu qëtë qeveri, që këj popull ka votu që 2/3 e kuvendit mos me qenë me juve. Kështu që mos mendoj që nuk, mendoj që ka pak unë bjekohem i marë me të mirë popullin i cili pjep 2/3 dikuj tjetër. Kështu që mos flasim fort në emën popullit edhe mos flasim fort duke e idealizu në nivel krejtësisht abstrakt popullin, i cili është një fakt shoqënor, që këj popull po shihet i 2/3 e besimit vetë, ja ka e PDK-s edhe LDK-s. Këj popull nuk mundet me ju përdor juve si zëdhënës e këta mi votu. 2/3 e këti populli kanë përgjithësi me gjithë 2/3 e këti kuvendi. Qështu shkon kjo punë? Përgjithësin edhe të themi të folmen, nemen të popullit, ju e keni vetëm me përqindjen e votave që i keni, ju dhe opozita. Pra, ajo i bjen diku, sa, 15, 16, 17%, shembull. Edhe, kështu që biseda që po zhvillohet politikisht, debati politik, ku gjithmonë po kesë përdoret kategoria e popullit, nuk po është bised profesionale politike. Leni ju popullin anash, aj në kulturën të anë politike, a i pytet vetëm një herën 4 vjetë. Del një dile edhe e qetë një votë. Për të mirën, ose për të kesin, ose për fatin e ti. Katastrofal, a i qatë votë e qetë, qashtu qysh e qetë. Edhe 4 vjetë, mo atës të ka vetë kush kur gjo. Tash, na jemi në situatë që popull një s'ki nevoj mi vetë, as me fol në amën ti. Debati politik duhet tjetë relativisht profesional. Ju keni probleme asociacion, i cili tashmë është i nën shkrumë, në pranit bashkisë nërgumëtare. Unë e pajtona me Dritonin edhe me Halilin që ajo mu më duket proces i pa këthyshëm edhe i pa zhbëshëm. Qështu më duket mu, do shta e kom gabim. Këta që e kanë nënshkru, për mu, këta i kanë 1000 zeza. Mirë po qëtë zez, këta s'kanë pas qare për e nënshkru, si kurse që unë e mendoj, përshka këtë përvojës të eme politike, që edhe qeveri tjera, s'kishim pas qare për e nëshkru. Mirë po, kjo pjesa dytë e fjalisë është supozimi jemi. Të themi që këta e kanë nëshkru, edhe me atë e kanë bo një sen gjarë zakonisht keqë. Debati racional politik nuk konsiston nga ajo sa keqë është bo.
konsiston nga ajo, a mundet kjo e keqe mu shbo, nëse jo, çka mundet mu bo. Nuk mundemi me vazhdu kësisoj me bisedu për gjërat pa mundshme, me qenë se që shpishojme dhe vetë sot, erdhem situatë kur e vrejtem që mundemi me hyë dhe ma thellë në konflikt. Mas vezëve që janë shpërnda sot në kuvend, do të vjen diçka që është naturisht ma e ma e dhunshme. Se nuk, nëse dalin këto protesta në rrugë, aty pikthena pyetjes së Leartit, ty ben në rrugë me vonë ndërmend mu gjujt se kam. E ajo mu, me qenë se mundona me pas sa do pak në të ardhmen, pra një javë dy, spaku me pa në të ardhmen, për një javë dy, nëse vazhdon kjo klim, unë e përni me asho mundësi për një eskalim të pa nevojshëm konfliktit të cilit krejt na, nesër, kemi apo sherin edhe kemi pendu edhe ka me qenë vonë. A, është kjo qëllimi juaj? Jo, o ndeshta më këthy pak të çështja e zgjedhjeve. Ju e dini të gjithë se në çfarë mënyre bën zgjedhjet në Kosovë, çfarë fushate bëhat, çfarë vote kena. Kryesisht dy partitë e mëdha. Këto zgjedhje që janë cilësu zgjedhjet më të mira, më fair, më të bukura, më nga kush janë cilësu? Gjitha kohëve. Më fal. Ka e bashkësia ndërkombëtare. Ta marrni shembull shumë konkret. Kushdo që i ka monitoruar, përfshi demokracinë veprim. Mirë. E dini shumë mirë zgjedhjet e 2010-s, tre ambasadorët thanë zgjedhjet janë manipuluar, por ne i pranojmë rezultatet. Më falni, çfarë mesazhi për qytetarët e Kosovës? Kjo është çeveri, nuk është 2010-s. Po ju lutem, para më nani kur tre ambasadorët huaj thonë zgjedhjet janë manipuluara, i thuhet një popullit. Dhe ne i pranojmë rezultatet, ky ka qenë një mesazh për qytetarët. Por po do të thonë, ju po protestoni. Kuptoni një gjë, kuptoni një gjë. 60% e popullatës nuk ka dalë në zgjedhje, janë pak noqur me këtë klasë politike. 60% e qytetarëve nuk kanë mundësi, një cent nuk e kanë me dalë në qytet me protestu. Dhe ju po flesni dilni në mënyrë demokratike dhe protestoni. Normalisht që në mënyrë demokratike. A e dini që një qytetar duke i ka 2 euro me orë Prishtinë, lutem. A e dini që 200.000 vet i keni qitë jashtë vendit, këtë qeveri ka qitë jashtë vendit, dhe votën... Dhe gjo, votën... Këtë i keni qitë, se një dhe vetën pajtuar. Po përmë, qeveria, duan që të dy partit, njona 200.000, njona 300.000 ka përmëtu vendet punës. Okay. Dhe votën e kanë morë që shtu të e mashtru për popullin, ndërkaq me njëherë pasi që e morën, duan shumicën e votave, ju qelë kufiri me nga një dhe të rëftim, ma let mu bafafaqu qytari Kosovës me polici në Serbis, mi avon një mjera me qunë Hungari, të sa me dalë në protestu kunder këti kësaj qeverije, sepse këtu po hadna jak. Kjo është të meshme për popullin, kjo është të rëvëmshme, i lutëm. Dhe tash, po t'i kishin thonë se ne do t'a bëjmë zahetnicën gjatë fushatës dhe t'i kishin marrë këtë vota, atëherë do t'i kishme qera fjallë. Por këta kanë dalë kej diçka tjetër, kanë folë për zhvillimin ekonomik për disa 500 milion vetëm në bujësi, sot kthehet vetëm 40 milion në bujësi, ju lutëm. Dhe këto mashtrimi që i bën popullit, normalisht ku ta mashtrosh popullin, popullit ta je votën. Nuk është që ju po angazhoni për protesta për zhvillim ekonomik, jo, për edhe për shëndetësi edhe për arsye më të mirë. Ju po flisni për demarkacion edhe për zajednicë. Mirë, këtë që këtë demarkacioni edhe zajednica janë produkt i kësaj qeverie. Kjo kresht janë produkt i kësaj qeverie. Kjo qeverie ka pru edhe gjenin ekonomik. Ajaj që nuk i ka 2 euro se ka problem demarkacionin, që kjo është ideja. Po se ka problem demarkacioni, ai nëse as nuk e di çka është demarkacioni, se ja kanë thënë ja ja po sa është se ja kanë thënë vetëm serbisht. Kështu që ju nuk e di, a e mendoni pak situatën çfarë gjendje është populli. Veç merr analizoj çështjen e shëndetësisë, çështjen e arsimit, çështjen e bujqësisë, çështjen e pensionëve, pensionistëve. Askush nuk merret me këto. Këtë është përgjegjësia e kësaj qeverie që kanë qeverisë 15. Dhe edhe kjo paknaqësi e serbëve që kanë sot, është pikërisht pasojë e kësaj keqëvisje. Nuk kanë ditë me punu për me integru minoritetin serb në Kosovë. Dhe sot duhet mi dhon kompetenca shtesë. Ju lutem, kjo është gabim. Dhe mos harroni, ne për hatër serbëve e ndrum himin, për hatër serbëve e ndrum edhe flamurin, për hatër serbëve e bëjmë decentralizimin, për hatër serbëve i bëjmë vendet rezervuar kuvent. Po të gjitha këto i bëjmë për hatër tynë. Nuk po ju mjafton, duhet me bëhë një farë asociacioni me disa kompetenca ekzekutive. Ju lutem, na lu pak mëoni për veten. Pse në perëndim jeton serbi, kroati, bosnjaki, shqiptari, turki bashkë? Ndërkaq këto nuk jetojnë bashkë, se askush prej tyre nuk merret me mirëqenje qytetarëve, por merren me kriminalitet dhe me korrupsion. Pse këta po dinë më bon milionera, po se nuk po dinë më zhvillu vendin, ju lutëm? Pse s'po thonë perëndime që ta njerëz të korruptuar, që ta njerëz do të më largu? Po perëndime po dinë më marrë vetëm këtë çështje? Ju lutëm, keni kujdes çfarë bëni. Mirë, po këto nuk janë çështjet për të cilat e keni ndërmend të ftoni njerëzit në rrugë.
Po, asnjëra prej këtyre. Programi jonë që vetë shumë i definon këtë senë. Këto janë çështje po. Programi i qeverisë që ka marrë 11% ose sot, gjatë 15 sot. Ju lutem po ne që në lëvizje vetëmendosje. Nuk kanë militanta që i thojnë një pompës benzinës që lutëm ja 10.000 euro, ja shkoj pompa në qiell, ju lutëm. Ju e dini mirë sa para shpenzojnë dhe që kanë bon njerëzit për me orën pushtet për këtë vota. Të na është krejt një platform tjetër, vota është vetëm vullet i qëtojt, as për entim të reshëm, as mashtrim, vetëm programin që e kemë. Dhe këtë partit tjera të edhe shumë mirë se qka si veprojnë. Spoku besoj që e di shumë mirë, po nëse nuk është kuvendi, ajo prej nga, ose parena, prej nga kryeministri, ose cili do autoritet do t'i adresohet popullit, edhe rruga ju prezentohet si opcion, qka keni ndërmend veprën? Për kjo së nuk diskutohet, kjo tash qysh do t'i do, këtë kuj do, kjo fa shteti, kjo është shtet. I ka institucionet e veta, i ka organet e veta, dhe këta qare për e respektu në skemi, kush donë e kush nuk donë. Une për du mu lidh me kolegun që për thot, ose që për lidhin këtë far polavre dhe magogjie, mu të rahiqë në shkrimi i marveshjes. Me thoni shtetari rëndom të atje me cilë t'ju po manipuloni, hajde e i falet. Po, zëtë, kolegi ndëruar t'jen politik, jenjë politik. Dhe në qofë se s'ki marë pjesë në 3 mandatet, 4 mandatet tjera, du është me himi shpetu gjonat mi pasene. Na e kemi shpal për varsin e Kosovë vitin 2008. E kemi shpal me një farë pako të atisarit. E, aty në atë pako, të shkru në kretë që ka duhet, që fa shteti është, qka duhet më bo, dhe në biqat pak unë e kemë pushtetute në Republikës Verde. A shkru në dhe asetësionet e? Po, komplet. Edhe vështë dizdip se s'pilezoni këto gjona. Pastaj, ka fillu mas kësti, mas 2008-es, proceset, tashmasemi të asociacionit, vitin 2012, është ratifiku marveshja, është aprovu ligji, edhe është ku ajo farë qeveria atje, edhe i ka bo marveshje që faj ka bo, cilat na shumë pak e kemi pa e kemi ni, unë pajtohëm me Dugin që pëthot, kësaj qeveri ju ka thy në dorë, kjo punë është e vërtet, por nuk po ikim përgjësis. Nuk po ikim përgjësis, qeverin e udheq në dokëja Kryem Isa Mustafen. Dhe aj ka obligim me i raportu qytetarëve të vetë. Ju kini mundësin si opozit, mi shtru problemet, pytjet dhe alternativat e ju e në kuvend, por në qofë se nuk doni, në gjdo kuvend, në gjdo shtetë demokratik, kur opozita nuk pajtohet, e lëshon seancën dhe nuk do në me një hishë seancë. Po me pengu seancën nuk vjen shpreje. Nuk vjen pytje kjo. Absolutisht. Pasaj, fjalet që fillu me veze mund shkoj me plumba, këtu ka gjithë shka, që ashtu për jep një sinjalet, po gjithë kushin me përgjistin. Jo, opozita. Jo, s'ka që me përgjistin. Edhe veç ta përfundoj. Ta përfundoj të një... Jo, të lutem. Shpëtë të mërë që ka dulti, po diskutohet. Po, jo, sinjalet ju për jep një qëto. Ta shi, s'ka problem. Ju i kini ato strategjit e ju, ja unë nuk du me marë, përsi për këtu me spekulu që ka qysh. Por, përgjistit i me marë gjithë kush për veti. Ligjore, kushtetusën, këtë vend, kam i marë përgjësit, sepse përgjësit nuk janë kolektive, janë personale, përse cilin. 2-3, nuk kanë ditë me bo integrimin e sërbëve në veri. Po, a flitet kjo fjallë, sot, kuna i kem 15 vjetë, dhe në 2008-ën, më mos diskutojmë atje, qka o bo, që o bo, qarë, është këputa jo pjesë, e prej 2008-ës dhe i sotë, në du të me pranu që de facto ajo pjesë nuk ka qenë në nësëmëralitetin e Kosovës. Dhe tash, si pas jush, përveç që du të mushkel... Problemi e është edhe ime, ma është sërbën Kosovë. Nuk diskutohet, vetëm ta përfundoj mendimin. Përveç asoj që kemi obligative atë pakon e atisarit, ne nuk kemi tash mundësi tjera, si shta dhe zotin Matoshi, kur qysh, kur farë konfliktit tash me shpal, është vetëm ja rrugë dialogu. Ta shkush është maj me që maj zoti, këtu një në ambetet si politikan, pozit o pozit me diskutu në kuvend. Jo e të lutem, na me diskutu në kuvend, a ma mirë ka ditë qeveria Serbis me nëzirë ma shumë, a qeveria Kosovës me nëzirë ma shumë, hajde të jepi mundësin vetës, diskutojmë aty, dhe ta shep populli që vërtet ju për mëritoj ke medal pas 3 vjetëve atje mu votu. Jo vla me kallë shtetim se sinin qeveri, të sinin qeveri ju. Kjo dhe nuk ka mu lejue. Tjetër,
nuk kanë inicu dialog me opoziten. Sincerisht dhe për përsëriti, kësaj qeveri e këti kryeministri nuk u ka dhonë mundësia me i dhonë mundësi opozitës, sepse është shumë i gaqë. Këj kryeministri edhe LDK-ja, edhe këj qeveri është shumë i gaqëme me bashkëpunu me opozitën, sepse për herë të parë në Kosovë për udhëheqë LDK-ja qeverin. Tjetër është që nga dishmëria opozitës saj here nuk është asni fare. Dhimbja e juj të një kujanis një me folë për problemet shumë të loja që i ka Kosovë është kretë shumë e vërtet, ekonomike, sociale, flisni për largimin e populatës me lëtë krokodilit, kjo mu nuk ka hapsin për këto loj polovra fëqua hiq. Ju duni mu ullë vërtet, ju duhet mu ullë kuvend dhe me gjithë qëto argumente që në Kosovë ka korupcion, që në Kosovë nuk funksionën drejtësia, me argumente, me fakte, sepse ka mjakt. Dhe ajo është puna juj, që kjo ministri, kjo dikaster nuk është në regull, dhe me këto debate du të meremi ne, ta zhvillojmë vendin, edhe kjo populli që pjo dhimet juve, që po i ka tje, mja bu vendet me nejtë këtu. E jo mja mohu të drejten mu informuaj se qka ka ndodh me vendin e ti. Po po këta përbore ju. Jo që kjo i më njërën juve nga përgjëtsia që të mereni me korupcion që i keni brenda lojit s'paku si pas raporte. Absolutisht. Vështë këtu t'jemi qartë. Shkurt krejt, a shë përgjëtsi pak matë madhe në gatishmërim për raportim me këtë që u bë sot edhe cilë është pjesa për cilë pajtojsh në diskutim? Lishtë është edhe kalli shumë kohë, nuk e di me të në pisu pajtova, po flasë me ato që ka konstruktuva mendimin për diska tjetër. Unë po menoj që po i lusë edhe për DK-n edhe LDK-n edhe vetë vendosin me nëni bre pak për këtë popullë, se a disa të lodhën janë ata sot me këto debate? A disa të lodhën janë me këto qasje me vestu i pa? A disa të lodhën? Unë besoj që po, besoj që qytetari i thjeshtë i këti veni është lodhë me këta njerëz. Oshtë lodhë, unë menoj, unë menoj, dhe besomni që këta nuk janë të vedishëm, nuk janë të vedishëm sa janë të investu me e tesh këtë popullë dhe ma shumë. Janë ka javun, lakën, fytë, edhe të jashtë rëngu se cili, pa dalim, edhe partitën politikën pushtet, edhe këta që janë në opozitë. Sepse, me e thonë sët, o shumë letë, me e thonë hajde ta hikum në nënshkrimin, ta menojnë pasojen, për qitë nënshkrim, morën për shëndetje, prej Barack Obamas, prej Merkelit, prej Mogherinit, prej atyne qjerve, kështu ishtu me ratë. Këtë shtetë, se kemi maru na, a jem dvedishëm për këtë apo jo, na kanë maru të qjerët, ne kemi dhonat kontributin të na që kemi mujtë. Pa ta, së mundemi as një shkall, as dy shkall me hecë matutje. Qka nëse, sot, Isa Mustafa thot, po e hekjat në nëshkrim, kua ideja, veç një sekund, lutën, veç ta përfundoj, edhe qka, po në rriqëm me vetë vendosjen e po prishëm e këtë dionë? Kua kjo ide? Kua kjo ide? Jo e plutëm, na po bomi, po e rritëm rejtingën patriotikë mrena, Isa Mustafa të njësri të burra u binda sepse kjo popull kështu po e dënë, dhe u prishëm e këtë dionë, su në shkojmë asderin Macedonin në vizitë. Po kua ideja mërë e këti... E këtë Macedonia mirë është përgatim për vizitë, kryeministri. Ne kemi folë për gjerat këshia në këtë venë gjdo natë, qëtu. Mërë, ja na kemi kritiku, ja më stujësat. Po, opozita me këto temat të cilat po provën me e bin njerin qytetarën e Kosovës, madje duke shkua në përfshatë në të i thonë, në shkua peticionin pa ditë kartonari shkrejtë se shka po vendosë aty, nuk është ideja që jebë zgjidhje kësaj situate. Mundemi me thonë, është mashtru populli me 200.000 vendet punës. A pet ka më mashtru edhe me 1 milion vendet punës, të i thonë, për nëse kjo popull është i mashtruar, let jetë i vetë mashtruar, sepse së mund është me i thonë të pëse për mashtruar në popullin. Aj, prap me votë du të me dënuate. Me thonë drejten, unë, sepse na kur po flasëm tash, aj mendjet e varfëna dhe mendjet e ignorantë, unë besoj, me njerët pozicionojnë. Shife, kjo qenë ka sot kunder opozitës, qenë ka me këta qjertë. A na për 6 muje kemi përkra një strukturë që menonim që ishte zgjidhje për këtë venë, vlani. Me gjithate, mos të harrojmë që hajde për erëzojmë këtë qeveri nesër, po dalim zgjidhje dhe përzojmë, gjithë që është në mundshme, në këto konstelacione, po për erëzojmë, pa e kush me ardhë mërbur. Një vetë vendosit që s'pëmanje shtetin e Kosovës, një AK dhe një nisma që kanë qeveris me këtë venë, kanë nënshkru marveshje të tila të nxashme, ma gjemadje disa nga ta kërkonin me u vazhdu venet të rezervunit të sërbëve, Kosovë, disa nga ta akuzoshen për kjecë përdërimi milionëshe, apo flasën për Andrew dhe djajnë këtë ven, mërë përmë duke të kej djajnë këtë ven.
Prandaj, të kemi kujdes, mos ta lodhëm këtë popull, se nuk e meritojnë, besojmë që nuk e meritojnë këtë qasë. Okej, mirë po, po thu që populli duhet halo edhe pak mi dhonë debat politikë, edhe mos mi dhonë gjëra tjera me cilat aje ushqen. Po, asë në këtë poshtë dhe mos i shdrip, lemon për pjetëze, kur ti hip në qafë, edhe se nëse populli ish lodhë kështë po në rrugë, ju po folë një namën të popullit, e kur po dalë në rrugë, nuk po shohë kur gjo, kur kuj së ka intereson kjo punë, që të emision gati pak kusht të këqyrë. Tash, në regullë është që jo ka manipulohet me kategorinë e popullit, ajo është që shme thonë, është një demagogji shumë e vjetër e politikanëve të këti në nënqeli, sidomos shqiptarë, populli e këto. Mirë po, na e kemi sjellë botën situatë me zgjedhje mes banditëve edhe mes ekstremistëve. E ajo zgjedhje shumë e keqe, me qenë se bota, për cilën na po flasim, kur balafaqohet në zgjedhje mes banditëve edhe ekstremistëve, ajo i zgjedh banditët, se banditët gjithmonë jo në gjendje me qenë partnerë, se qëllimi ty në o plaqka, qëllimi ty në sështë ndryshimi dhe transformimi. Në bashkësia ndërkombëtare nuk dënë me po Balkanin e asë Kosovën vendet në transformim të vazhdushëm. Mos haro, viteve të 70-ta, unë e besoj që ndoshta edhe deri diku mundemi mbajtë me në bashkë, po sidomos të 80-tave, krejt Amerika Latine, komplet një kontinent, ka pas të lashe me qenë se një pjesë e bashkësis ndërkombëtare që jo ma afer tyne, që e ka nëjmë një shtetet e bashkume, ka qëndasht me zgjedhë mes ekstremistëve, si do mos të majtë, edhe mes banditëve. Edhe ata i kanë zgjedhë banditët në përkrejt kontinentin. Me qenë se me ata banditë ka qenë ma letë me bashkëpunu. Në mos të asjelin vetë në situatë, ku na duhet me esjel edhe rajonin, edhe krejt botën, që në shoqënin tonë me zgjedhë mes atyne cilët janë hajna të parashikushëm, edhe ekstremistëve të pa parashikushëm. Mirë, nuk është e, une që shtu pisho. Une që shtu pisho. Shikoni, edhe Gjermania viteve të 70-ta ka pas fraksione të studentve cilët i kanë thonë tëna fjallët e duhuna, mirë po i kanë përdorë tëna metodat e gabushme. Edhe ato se ende na i mbojnë mend në Itali viteve të 70-ta, e i mbojnë mend edhe vitet e 80-ta. Unë e më ka e shë potencialin e lindjes së ekstremizmit politik në Kosovë. Mirë po, aj potencial mund personalisht në piklën. Unë e s'kësha pas qef medalja jo prej juve, po prej kërkuj me qenë se nuk mendoj që aqë thellë jemi armicu me zveti sa mos me pas rrugdalje. Sidomos nuk besoj që aqë thellë jemi armicu me qenë se pushtetet cëllat neve na bojnë dëmë, jonë pushtetet cëllat na veti zgjedhim me shumicë të votave. Në fund, ky pushtet edhe këto pushtetet tona janë vetëm refleksion i papërgjegjësisë tonë personale edhe grupore. Ndoshta që ajo duhet më adresu shumë më shumë se sa që adresohet pasoja e papërgjegjësisë tonë në votime. A ka rrugdalje të lehtë për kësaj situate apo duket që ende është lehtë e menaxhueshme? Apo vesh po flasim për krizë? Jo, unë mendoj se ne tashmo jemi në krizë dhe sa ma shpejt që pushteti në vend po dhe ka përgjësin të apanoj krizën e thellë në shoqënin tonë edhe në institucionet e shtetit, ma dje, aq ma mirë për ne, sepse kërë pranojmë krizën ka gjosa që del në i gruën e i burë pak ma racionali, ma i me që me jep në ide të hajrit për me dalë për këti lëqë, ku imi i, si shoqëni. Dhe unë po mendoj se jemi, do më honë, qytetari, është gjithë midis një arogance, mu i me thonë të numrave në kuvendin e Kosovës, dhe midis kësoj që Zoti Goroni po e cilëson, do më honë, midis rritjes se ekstremizmit, i cili objektivisht fillon si populizum, dhe zdijet ku përfundon. Përfundon në shta tërëthore të përmenin këtu edhe brigatat e kuqe që e ju në shfaqë në Itali viteve 70. Po problemi që ndonë se ne kemi përgjësit gjithë edhe si media dhe si qytetarë të rëndonë, që t'ju themi definitivisht bolma edhe këtyne edhe atyne. Aroganca numrave në kuvend nuk gudzon që të kryoj tirani
numrave, ndërkaq që me vetëvendosin problemi që ndonë se pak hipokrizi, kur objektivisht që nga pakoja atisarit, kanë qenë kundër Republikës, kundër Pakos, kundër randit simbolik shtetit, tu madje edhe kundër kushtetutës e Kosovës. Dhe sot, të njojtit, po dalin në mbrojtje të po kësoj Republike, e si la përta s'ka vlejt as 5 pare. Tu i qujt madje edhe leskë, flamurin e Republikës, e tjera, tjera. Tash, këtu ne kam problemin, sepse e kumë theksu 10 herë, e mirat mirë do të ishte që ne sonë të këtu t'jemi për krah opozitës, se kemi aliat natural. Mirë po, unë nuk po kam argumentet mjaftueshme, sepse aty ku ka diskurs agresiv, ndaj tjetrit, ta dini që ju mungojnë argumentet. Tri gjëra, e para, a ka gjës kjo të skaloj në situatë ekstreme, apo e përgatit një spoku elektoratin e juj për një gjithë tjil. E dyta, kjo që ndodhe sot me Ilir Dedën, a është rasti izoluar, apo është diçka që mund të vazhdoj të ndodhë, a keni diskutu brenda subjektit politik, edhe e treta, kreta jo fushat që bëtë në Facebook për ta vendos popullin para kuvendit, edhe dullën 7-8 veta, a është ajo pasqy reale e fuqis juj? Në një, unë mendoj që situata nuk do të eskalojë. Unë mendoj që do dalin protesta, do të mobilizojmë qytetarin sa të mundemi që ta kundërshtoj asociacionin me të gjitha mënyrat demokratike që janë të mundshme. Te çështja e Ilirit nuk shadat me diskutu, po kjo të dëshmonë se çdo njeri në lëvizjen dozë ka të drejtë me mendu ndryshe, absolutisht nuk mirot të drejta, është niveli demokracisë dhe nuk jena si kusë vjetje tjera ku për shamë kështu duhet me thonë dhe njësë gëzë me lujtë pjedanit, por këtu mund me mendu ndryshe. Nuk i debati i qetë me si dhe... Ta, për, fundë, nuk besaj, nuk i dita është në se je, dëmonë, në një ekspert që e studion mimikën e jazë, nuk i dija, nuk besaj që ka pos A dhe nësa ka qenë një ashpa, ajo me figurë, se mund të këtë bisidu për shka tjetër tjekër, po nuk nështë me ditë atë. Dhe qështë e pytja të redë se... Njerëzit që dolin ku vend, edhe të në tunë ishin njerë 7-10 veta, 100 veta maks. Nuk e di, kja ka qenë për 5 minuta, jo ngrumbullu aktivist televizës, në normalisht ajo një periud shumë e shkurt, të mërqenë me një kafene, përshtin e ki problem e dolë për 4-5 minuta para ku vendit, por kjo nuk pasqiron vëllet e qytave, ka shumë qytave, ju këni po për jebë në vikin sa u ban, nuk ju po ke fundi. Qyt Nëse nuk dim, nështë të qëndrojnë fjallet e tyre, po jam i sigur që të fjallet e tyre të qëndrojnë, sepse këta përbërën që ka morë funkje qështje. Dhe në qofë se në nismin parimet që popti du të vendosë, qëtarët me vendosë, dhe në që të qëtarët i tregojnë me kohë se që kja ka mu bon, qëtarën e shta vendosë ndryshe, por nësë i tregojnë qëtarët me kohë, dhe të krejt me drejtonin prapë. A është ngecja e Kosovës në këtë shkallë zhvillimit dopt ekonomik, në gjitha fushat, pasoj e opozitës? A është ngecja integrimit dhe levezimit vizave të Kosovës përshkak të opozitës? Pikrisht përshkak të opozitës, keshmenagjimit që ty në njerëzve që janë. Dhe qëta njerëz bine dhe vendime politike shumë të vanë përgjëdanë. Dhe ta është i na të rrim, të relaksum, a jem 2, a 3, a 500, a 1000, më mdoket nuk ka rënsi kjo punë. Në rënsi është që ka vullnet të qytarët mës me lanë që të zednicë. Edhe në fakt cili është reagimi që po e merë një ju prej qytetarve edhe shka këtu e tutje? Unë e po du me theksu që këtu potencu që ka kriz në vend, unë nuk mendoj që ka kriz. Ka normal mos edhe nuk kom qemi relativizu që ishte në pozicë të ashtë të pozicë. Qeveria ka përgjësit e veta dhe asë kush nuk mund me ikë për i përgjësive të veta. Opozita ka përgjësit e veta dhe opozita është shumë rëndësishme për çdo shtet demokratik, veçanti për Kosovën. Kosova ka specifikat veçanta që opozita vërtet mundet me lujtë rol shumë pozitiv. Po tash po du mi thonë kolegu tim, mos u lodhni, shumë sinqerisht të topja ofto, mos u lodhni mi thirë qytetarët në protest, mërën 100-200 sot dalin për asociacionin, se kjo është që është jenë byllon. Veç një ta përmundoj. Qeshtja e asociacionit është qeshtje e mbyllun, është në nënshkru edhe është marveshën dërkomtare, kuptoje një. Edhe unë pja vu pikë që sajnë, nuk du me diskutu, du me thonë diçka tjetër. Na kemi me diskutu, na kemi me diskutu rrët asociacionit qeshtje në statutit. Aty
është shumë më e rëndësishme sa që kjo marrëveshje e fundit. Jo, jo, nuk e kemi, nuk e kemi definuar. Na aty ju e kërcënë vetë ndaj etnicën. Ju çu vetë shtojnë serbët ju e kërcënë çashtu. Shkon çka fshetuese, po them. Shkon çka fshetuese. Na kemi shumë hapësirë me punu për statutin e kësaj e këtij asociacioni. Ndërsa ju për me dalë protestë keni 100 arsye tjera. Mos i maltretoni qytetarët me dalë për asociacion se kjo çështje. Lutem vetë ta përmend. Këtë çështje sot e keni pas mundsinë ju, mja dhon kryeministit mundsinë me tregu shtetarëve çka është kjo. Edhe ju mushliru piksoj barre, unë pja u heke atë derë, mushliru piksoj barre, dhe ju me marr tjetër, keni kauz tjetër, keni mjaft kauza. Vetëm një pyetje konkrete. Çka keni bërë ju për reagimin patësor të punëtorëve të fabrikës tubave që 463 rrinë para kumës, shumë patësor. Po nuk është temë sonte. Këza temë mirë është. O shumë temë mirë, po së është temë sonte. Bes, në dhe s'ki nevojt përgjithë. Jo, jo, po së është temë mirë. Shumë temë mirë. Shumë është temë mirë. Bes, nuk është sonte. A mund të gjatë, kjo përgjithë temat, specialin temat, së përpërtesoni për temat që në të rëndësishme. Që ku i ki, fabriki të vajatë. Se për qera temë, kur juve s'ju interesona jo temë. Juve nuk i të rëndësishme. Edhe nëse i apni temat, ka vend ku hapen edhe jo emisioni. Edhe pse, realisht shiku është koqa kompliment për emision. Nuk e shoh opozitën si individ, as si çështje personale, si unë ti që jemi sot këtu, absolutisht. Por opozita është e Kosovës. Qeveria është e Kosovës. Në qoftë se qeveria është e dobët, gjeni formën në kontribu. Jo me shkatru kreçka, edhe çka është mirë me shkatru. Nuk bën. Kjo nuk shkon. Kjo nuk shkon. Dhe ju po ndali për shkak se vështirë që jeni në pozitë. Me i prediku njëri tjetrit edhe unë jam fështirë që jam pozit me e vazhdu emisionin për shkak se veç ishim një orë e 20 minuta dhe pëse jam i sigur që debatit dhe vazhdoj edhe në momentin që mikrofona do të shkyshin. Ajo që sot pam në kuvendin e Kosovës ishte definitivisht hera e parë që shumë diçka tila ajo që është qetësuese, është që spaku tre të përheshmit në emision mendojnë që mund mos jetë hera e vetme ose mënyra se si situata do të zhvillohet, protesta kur dikush hedh objekt fort ndaj dikujt, me këtë objekt fort mund të nënkuptohen edhe gjëra tjera pos vezve mund të vazhdoj. Në anën tjetër, ajo që zonja Gazheri e thani emisionën dhe po e shoh që edhe kryeministri e ka thënë në një emision tjetër është në Kosovë s'ka krizë. Edhe është situate menaxhueshme, edhe këtu e tutje mbetet të shihet se si opozita do të menaxhojë, që po ashtu zonja Gazheri e pranoj, është që opozita ka 100 arsye të mira pse mund të organizoj protesta, pse mund shprej pak nacim mjërë të organizuar edhe që paracjesin arsye legjitime për të mobilizu popullin, por asociacioni nuk është njëra prej tyre. Në anën tjetër dhe gjuam nga Sotris Aliu se asociacioni do të vazhdoj tjetë tema me cilën ata do të komunikojnë me elektoratin e tyre. Asociacioni është arsyeja pse po i mobilizoj njerëzit rreth një peticioni masiv edhe nëse ai peticion edhe krejt kjo iniciativ do të rezultoj me diçka konkrete jashtë kuvendit, me që sot u po që kuvendit nuk është arena ku opozita e ka ndërmend të debatoj për këtë punë, në këtë mbetet shihet edhe mbetet pse jo, edhe në klik të diskutohet. Duke i falendëruar Besa Gazherin dhe Salis Aliun që ishin sonte me ne dhe treshnet përhershmeve Halilin, Dugin dhe Dritonin, këtu është lajmëroj klikun për sonte, ne shihemi nesër, miru pafshim.